pas demilitarizimit të UÇPMB-s, roku nuk ndalet. Ai edhe pse baba i katër fëmijëve, ai gjithnjë lëviz. Lëviz për t'ju bërë parikat, uzurpatorëve slav. Kësaj rave, roku bie në kontakt me militant të ushtrisë lirimtare kombëtare dhe përfshihet në radhët e saj. Shtabi i përgjithshëm i UÇK-s, duke e parë shkatësinë, guximin dhe ndosëvërinë e profesionalizmin e rokut për e luftëtarit të dëshmuar, e emëron komandant të brigadës dhe zëvendës komandant batalioni të ushtrisë lirimtare kombëtare. Tani më roku i zakonshëm me epitetin e një prori të lartë në hierarkinë ushtarake dhe ushtarët e lirisë e therasin komandant Troku. Në operacionin e udhëhequr nga komandant Troku, brigada e tij hyri dhe çliroi pjesën veriperëndimore të qytetit të Tetovës, të cilin e mbajti nën kontroll për disa ditë. Dhe për shkak të marrëveshjes së UÇK-s, largohet 500 metra larg qytetit, duke u tërhequr brigada e tij në përleshje me forca slava maqedonase e sulmoi intensivisht. Në këtë rast, komandant Troku goditet të rënd nga granata ku merr lëndime për vdekje. Luftëtarët e komandant Trokut u munduan ta shpëtojnë, por më kot, ata arritën ta sjellin deri në spitalin e Prishtinës. Pas një rrugë të vështirë, por komandanti i tyre ishte goditur rënd. A i kësaj rave nuk mundi të rezistoj vdekjes. Pas disa ditë qëndrimi në gjendjen e vdekjes klinike, më në fund, ndroi jetë, duke i mbetur sytë hapur për trojet shqiptare, Shqipërisë etnike, akoma të paqiruara. Komandant Troku, vdiq më dikusht, 2001, në ora 21:15, në spitalin e Prishtinës. Raimi shkoi atje, ashtu sikur dje, Kosova gjëmonte, kur qielli i saj u nxi nga tymnajat që ndizeshin papushuar nga kuqedra shoveniste serbe. E në këtë kohë, luftës e Kosovës ju bashkangjiten shumë shqiptar nga viset e Shqipërisë lindore, si Kumanova, Shkupje, Tetova, por edhe të Kosovës lindore e të Shqipërisë qendrore. Në radhët e kësaj ushtrie, pati edhe të komësive të huaja, si gjerman, italian e holandez. Val, mos ishte kjo luft e importuar edhe nga Gjermania e Holanda? Jo. Padrecia është padreci, dhe atë ka të drejtë kushdo ta luftojë.